Trashëgimia e biznesmenit të ndjerëve Bivelijaj ka përplasur fizikisht ish nënkryetarin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë Elvis Cefa dhe avokat Ndue Pjetran. Konflikti mes tyre ka ndodhur mes ditën e sotme në zonën e ish blokut. Në një prononcim për mediat, avokati Pjetra jep versionin e tij duke deklaruar se shkaki i sjelljes së Cefës është një kallëzim që shoqata e avokatëve antikorrupsion ka bërë në ngarkim të Cefës dhe 13 gjyqtarëve të tjerë. Pas këtij konflikti, avokat Ndue Pjetra ka kallëzuar Elvis Cefën në komisariatin numër 2. Shoqata e avokatëve antikorrupsion ka kallëzuar penalisht për shpërdorim të tyre. Atë bashkë me 13 gjyqtarë të tjerë. Dhe sot papritën porute pas dyerve të zyrës që po zbrisja poshtë. Në atë moment më rrethun tre vet bashkë me Elvisin, duke ofenduar, duke shumë. U shtym, në i grosht edhe mund të këtë hangër, po s'ka në që i bëjmë, që ishte gjithë situata në nënkandrojë, mora policinë, erdi policia, e po kërkojnë të gjenjë. Pas këtyre deklaratave ka reaguar Elvis Cefa, i cili pohon se është provokuar dhe fyër nga avokat Pjetra, dhe se me njëherë pas këti konflikti është drejtuar policisë për të kallëzuar dhe zbardhur këtë ngjarje. Shtetësia suedeze Anna Nordstrom, e bija e të ndjerit Bivelijaj, ka hapur një gjyqë civil ku pretendon të marë pjesën e saj të trashëgimisë. Nordstrom ka 4 vjet që nuk ka marrë një përgjigje nga drejtësia shqiptare, edhe pse ajo nuk është bërë asnjëherë shkaktare e urvajtjes së proceseve gjyqësore. Për këto vonesa, avokatët që mbrojnë Nordstrom kanë njoftuar presidentin e Republikës, Këshillin e Lartë të Drejtësisë dhe ministrin e Drejtësisë për të zhbllokuar gjyqin.